e tash ma tepër bon këto betimet dhe këto rrenat kur afrohen zgjedhjet. Bos po dojmë me shku me folën e pari, po pa qare po duhet me shku. Keni pa ata politikan tash, i kemi më të afërm se sa kur do herë. Edhe të bojmë be, vallahi, billahi, tallahi. Prandaj kush po mirët me politikë me to, mos shesim ahiretin për këtë dynja. Hajde kemë emri mu bon, çka mu bon, çe po bami. A shkove në xhenet, a emrin e xhenetit? Jo. Këtë dynjan më ta dhanë. Këtë dynjan më ta dhanë. Ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam, nuk i afrohet ajo, nuk krahasohet me një vend xhenet. Një vend xhenet sa është, sa një shkopin ku e lëshojmë neve, që aty shkopi ku e bona shenjën, këtë dynjaja nuk vlen sa që e vendi që aty shkopi, ku e ke lëshue. Pra, po folim për xhenetin. Për çfarë po lakmojmë? Për diçka që është hije e të vërtetës të madhe, për vërtetën botës tjetër. Allahu xhalla shanu do sa në cilat po kënaqemi neve këtë dynja, që po i shijojmë ato, që po i ndjejmë ato, nuk na ka dhënë tjetër vetëm se më na lën neve me lakmu për anën tjetër, për botën tjetër. Pra, kur ham amël diçka, kur na flet Allahu xhalla shanu sa atje ka rrosha ato, na dim ç'është ato ship. Pra, kur na ka lënë gratë këtu, na ka përmend hyrit atje, për me ditë se ç'është është atje. Se për ndryshe as kishim lakmu neve në xhenet nëse nuk ndim diçka, çka kemi ndi atje. Po gjitha ato çka i kemi në këtë botë, çka mundohemi të kënaqemi, i kemi sikur na ndër mi pas. Sikur na ndër. Shohim neve na janë ndër të mirë, kënaqem tu lat, kur çosh. Njëjtë është. Prandaj pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thënë, shembulli im edhe i kësaj dynjaje është sikur se shembulli një udhëtari. Ka ecë rrugës, ka pa një pemë, ka pa hije aty, ka hi pak. Ul ka pushu, çu ka ecë. Ka që jemi neve, këtë pemë, këtë dynja, kemi hi pak këtu, për shku tjetër ka. Nuk është qëllimi final këtu. Prandaj t'i ruajmë gjuhët tona, t'i ruajmë premtimet tona, edhe mos të harrojmë se ato gjëra që i kërkojmë njerëzve. Pra, udhëheqëm, për t'i udhëheq ata. Mos të harrojmë se është një amanet, për të cilin ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam, në ditë gjykimit, nëse nuk e krysh ata, është khizjon wa nadame. Është poshtërsi edhe pishmallëk. Nuk ja dha hakin, nuk i kyte çish duhet. Nuk është njëjtë sikurse një që ka nejt rojet e tjera, pak përgjegjësi ka. Sikur ti që ke hyrë në krye. Pse? Duhet më ndresh rrugët. Me ashu ujin, rrymën, me hek bërllogët. Na? Me aboni mirëqenie më të mirë. Çështjet e dynjas po folim neve këtu. Si ki kry këto çish duhet. E atër këthejmi neve, i shofim sahabët, çish i kanë ikë kësaj përgjegjësie. Çish i kanë ikë kësaj përgjegjësie. Ebu Bekri radiallahu anhu kur ka ardhur, kur e kanë vunë pozitën e halifës, ja ka nis po çan. Po çan nga përgjegjësia se si ka me mujt me qeveris me njerëz. Çish ka me mujt me ndreq punët e njerëzve. Gjend me ndryshuar gjendjen e tyre. Ja ka nis po çan edhe ka pa një insekt aty pare duhet duke ec ka thon, sikur ti shash sikur ky insekt. Të mshkeldin njerëzit edhe ti shaharu. E Omeri radiallahu anhu ka thon, vallahi kam frikë nesër dal para Allahu xhalla shanuhu, e të më thot Allahu xhalla shanuhu, o Omer, pse nuk ja unreqe rrugën kafshve? Ja, na kemi jo kafshve. Ti marim kretë supet tona, sen zbojmë, as fije tutës nuk kemi nesër për Allah xhalla shanu që dalim. Fije tutës.
E Omer ibn Abdulaziz u konaj, i cili kër e kanë qitë për halife, ata pe qesin minber që kjo është minberi. Aj po bjerë të poshtë, pi bjerë të fikt. Ata pe morin pe qojnë prap. Pe në gjesin nartë. Aj prap i bjerë të fikt, po bjerë të poshtë. A thua kur? Ky umet i joni ka me pas qasi njerës. Edhe vallahi, nëse që ky umet i joni nuk ka me pas qasi njerës, kur mës të mendojmë se kena mund req? Shka i ka bon ata që mu tut ka shumë? Ebu Bekri me kajt, me alut vetës me thonë, që jam si kur ky insekt më shkelin njerëzit. Shka e boni Omerën radiallahu anhu, ta ketë atë frikë, thëtë Allah Gjeleshan, tutna ka më pyt nesër për, edhe për kafsht. E Omeri murzut e poshtë, Omer ibn Abdulazizi. E ka bua ajo shka, kreti tutën, pimretit e krala, cara e kush do në tjena ta, e te poshtë, deri të na. E shka bo vdekja. Prandaj Omer ibn Abdulazizi, kur i kam ledh ulemani, ka thonë, hajde të kujtojmë se kanë me vdek. Edhe ulemaja, një hadith, një ajet, po të regojnë njerëzit që kanë qenë në ato rrethet e tyre, që kanë nejtë me ta, tha e nishin, qashin, atë shumë, sa që kush u vike për jashtë, këshyrëshim mëse kanë nejtë gjenazën midis, mësë pekajnë dikun që ka vdek. Pra ne pejgamberi sa më ka thonë, o dhkuru hadhi me ledhat, përmenje, kujtone, shkatrusin e lezeteve, që kjo është, pra është vdekja. Një dit, ka thonë pejgamberi alayhi salatu vesselam, një orë, sa, ka thonë, të punosh drejt, sa me bo 60 vjet ibadet. Se kam fjallën për ata, tash, një që s'fal namaz, po punon drejtaj, për jazi ka namazet, jo. Se vapin, e ka sa 60 vjet me bo namaz, një dit drejt. E Ibn Taymija ka thonë, Allahu Gjellëshanuhu i ja jep drejtit edhe nëse është qafir. Që tash, e ja merë zullumqarit edhe nëse është musliman. Të thëri, la ila ila sa dush, Muhammed Rasulullah. Zullumqar, kur s'ka më të adhon? Pe ja jep qafirit, pëse është i drejt. Ligji Allahu Gjellëshanuhu. Ligji Allahu Gjellëshanuhu. E ma është vendin pastor ka më konë. Që është kontribosh me shkatru, tërë shka më konë. Pra ndaj t'i rujmë gjuhë tona, premtojmë me sa kemi takat, që kash mujna. Be mos bani, që kash? Pse dalish njëse për Allah Gjellëshanuhu, faqebard, para njerëzve, se ki po këtë zjedhjet, ka 4 vjet, ka 2 vjet, shpi bajnë. S'ki po kur gjohë, se shka po të bëjnë njerëzit në rrugë? Shka s'po të bëjnë? Së e pojnë pozit pak, po përruën. Si po bishë pozitës, mos vetë ma nej. E kur je, si duhet, ke ftyrë para Allah Gjellëshanu, para njerëzve, pra në lusim Allah Gjellëshanu të përvisomi, na nuk lypim njerë, si kurse Omer radiallahu anhu, as Ebu Bekr radiallahu anhu, po të pak të neve të shkojmë gjurmëve tyne. Nuk mendojmë neve që për 2 vjet e gjys, Kosovën kena me ba, sikur se që e ka ba Omer ibn Abdulazizi, atër këtë hilafetin. E kufit e hilafetit janë konë, në Azerbejxhan, në Indi, në Sudan, e në Marok nëna. Në kohën e ti. Për 2 vjet e gjysëm, asë një fukaran shtetin e ti. Për 2 vjet e gjysëm, asë një fukaran, zeqati ju ka me të pasurve në dur. Piqojnë në përshpijat e njerëzve, po thënë, jo, Allah i na ka dhonë bollë. Po shkën se qati në nërkë shtetit. Që boni e ato? Po e boni. Se Omer ibn Abdulazizi ka pas, nga në edhe këta, edhe për mbyllim, ka pas 2 qiri. Një ka pas për punë të veta, një për punë të shtetit. Që ka me parë të shtetit, me të bugjetit. Kur ka shku me punë të shtetit me krye, ka dhezët atë shtetit. Kur është këthy punë të veta, shtëpis private, e ka dhezë qirin e vetë. Tash nësë thëmë, qiri, në të dhezin qiri ata hyqymetit nashtë, ama kerat runi, kur shkosh në darsëm, shka me kerë tandin, jo me kerë të hyqymetit me shku. Kur shkosh një punë tandin me shku me kryje me punë, me kerë tandin privat, qtetit, kryje me qtetit. Nëse dojmë nëse s'dojmë me nëreq, atëre, hesim që shpo hesim dhe i tash, shkimi jetë. Pra ndaj, mos bomi tepër,
ja nisëm të betimi, pra dolëm këtu, mos betohemi ato shka nuk mujmë mi krye, sepse gjërat kur i bëjmë neve kështu, atëherë mos të presim një tardhme të mirë për neve, sepse gjërat pi trashëgojmë neve. Jo vetë që jemi, domethënë, ndoshta të mangët, por edhe brezat, se pe mbjellim edhe atyre. Pe mbjellim edhe atyre. E të na dhimbsen edhe ata. Nëse vetë kemi gabu dhe që tash, t'i rujmë ata bile. Lusim Allah në gjellë shanët na përmirësoj. Wa kullu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu.